Një grup i organizatave jo qeveritare janë mbledhur për të nisë një fushat kundër korrupsionit. Ata po synojnë që me motën bashkë ndreqin për një javë të arrinë një qëllim. Në kuadër të kësa jave do të kenë aktivitete që kam për qëllim sensibilizimin e akterve dhe publikut në lidhje me luftën kundër korrupsionit. Gjatë 7 ditëve sa zgjat kjo fushat, ata po paralajmërojnë një javë interesante. Këto organizata jo qeveritare do të prezantojnë hulumtime që identifikojnë si pas tyre rastet e korrupsionit. Si vjet kemi vendosur që përveç diskutimit të temave në sektor të ndryshëm, të diskutojmë edhe për raste specifike. Pra, kemi vendosur që si organizata në sektor të ndryshëm të zhvillojmë hulumtime të veçanta dhe të përgadisim raportet cilat çdo ditë do të bëhen publike dhe të nesërmen do të diskutohen në tryeza të rumbullakta me akter të institucioneve përgjegjëse. Java anti-korrupsion do të vazhdoj deri të dielën e ardhshme. E të gjitha aktivitetet e koalicionit organizatave jo qeveritare janë përkrahur nga ambasada amerikane në Prishtinë dhe USAID.